Allahun e lartësuar që duat, lutjet, kërkesat tua ti pranoj. Lus Allahun e lartësuar që të sëmurit e besimtarve kudo që janë ti shëroj. Të persekutuarit, të burgosurit, të prangosurit, ata cilët janë largu nga vatrat e tyne, vendet, shtëpit e tyne, Allahu Azze ve Gjell, gjendjen e tyne tja u letësoj. O Allah, më shiroj, fali, ndihm, qetësi dhe rahati, të gjithë këtyre ofroj. O Allah, çdo kush që ka një hall, që ka një dert, që ka një shqetësim, që ka një gajle, letësoja. Problemin ati atyne zgjidhja. O Allah, në për shtëpit e muslimanve besimtarve, sjellë rahati dhe qetësi. Familjet ruaj nga çdo shthurje, degenerim dhe devijim. O Allah, jemi në këtë muaj të faljes dhe mëshirës, fali besimtarët. Fali prinderit tan, fali vëllezërit tan, motrat tona, të afërmit tan, fali të gjithë ata cilët kanë mëkatu. Dhe në faljen dhe mëshirën ton të shpresojnë. Jo Allah, o Allah, pendaj një lutje të veçantë, për ati cili ka një hall dhe një dert, letësoja, ofroj zgjidhje, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا A i cili e ka frik Allahun Azze ve Gjell, Allahu i lartësum i ofron zgjidhje. Çdo kush i cili ka punë ngusht, ka dert edhe halë, o Allah, ofroj zgjidhje. Zbuti zemrat e njerëzve, zbuti zemrat e prinderve tanë. O Allah, fali dhe mëshiroj ata. O Allah, lutem me emrët të të bukur dhe cilësit tua të larta, na mundëso që ta përjetojmë këtë muaj bekuar të Ramazanit. Ikhlasi, sinceriteti, adres e agjerimit. Me lejën e Allahut Azze ve Gjell, do të shtjellojmë këtë temë me të vetëmi qëllim që ne të kemi dobi dhe të përfitojmë. Njëherë për gjithmonë ta kemi në konsiderat sinceritetin, ikhlasin. Do të shohim se çka është sinceriteti, çka është ikhlasi, çka kërkon Islami prej neve, si na mësoi i dërguari Allahut Muhammedi alayhi salatu wassalam. E si e kuptuan njerëz të dijes, e si na mësuan dhe si vepruan ata. Jemi në muajin e bekuar, jemi në këtë muaj ku sinceriteti, ikhlasi janë në këtë muaj, duhet kuptohet mirë dhe drejt, janë në këtë muaj, duhet konceptohet fare mirë. O për këtë, titullum dhe e qujtëm hyrjen e këti mësimi, sinceriteti, ikhlasi, adresa e agjerimit. Agjerimi është një adhurim, një ibadet, i vetëm i cili është veçu dhe është specifiku me fjalet e Allahut Azze ve Gjell, ku i dërguari Allahut Muhammedi a.s. në tregon, thot, illa sijame fe innehu li. Përveç agjerimit, agjerimi si adhurim, si ibadet, si veprim, më takon mua. Pse Allahu e tha këtë fjalë? Pa dyshim që këtu lidhet diçka që është e rëndësishme që ka të bëjë me çka? Me ikhlasin, me sinceritetin. Sinceriteti
adresa e agjerimit. Imam Ahmedi rahimehullah, njëri prej ulemave dhe djetarve të më i thot, la rëja e fisau, nuk ka syfaqësi në agjerim, jo, në agjerim nuk hyn syfaqësia, formaliteti, në veprimin, në punën, në ibadetin, agjerimi ibadet, veprim pun, në këtë pun, në punën e agjerimit, nuk hyn syfaqësia, rëjaja, Gjerimi, të ofron mundësin që ty të hish në gjennet pa logari. Pasi që agjerimi të ofron këtë shans, këtë mundësi, atëherë duesh të kish parasy se gjenneti kërkon zemra të sinqerta. Po, agjerimi rrug, e cila të shpije dhe të qonë të një portë, që e ka emrin e Rejan, dera e enkas për agjeruesit, der e gjennetit, pra agjerimi është një vepër, një rrug, e cila të qënë për të dera Rejan, për me hy në gjennetin e Allah, por gjenneti kërkon zemra të sinqerta. Me një fjalë, kërkon zemra me ikhlas. Agjerimi ja mëson njeriut besimtarit sinqeritetin, sepse dyftyrshi jo i sinqerti nuk e kryin këtë adhurim. Jo i sinqerti, ai i cili ka syfaqësi, jo serioziteti, jo seriozi, i cili nuk ka sinceritet, nuk ka ikhlas, këtë adhurim, këtë ibadet, nuk e kryin. Nuk ka mundësi me kryin. A i cili agjeron, a i cili është bind urnit Zotit Gjelle Gjelalu, dhe e kryin agjerimin, te ki nuk ka vend syfaqësia, jo. Por që to, Imam Ahmedi Rahimahullah thot, s'ka syfaqësi në agjerim. Qëllimi i vetëm i islamit dhe terminologjia dhe metodologjia e Kur'anit në ikhlas, në sinqeritet, ishte motivacion themelor, esencial i pejgamberve të Zotit Gjelle Gjelalu. Po mësonin njerëzve besimin e drejt në krijuesin Allah. O mësonin njerëzve sinqeritetin si ata t'i bënin punt veprimet për hir të Allahut Azza wa Jall. Me një fjalë, rënjosnin nga zemrat e tyre syfaqësin, dyftësin dhe mbillnin në zemrat e tyre sinceritetin që vepra puna të bëhet në emër të Allahut, të bëhet për Allahun dhe të bëhet me mësimet dhe udhëzimet e Allahut Azza wa Jall. Allahu i lartësuar në Kur'an thot, inna anzalna ilejke l-kitabe bil haqq, ne ta kemi zbrit ty o Muhammed qitapin, librin, Kur'anin, bil haq, me haq, me të drejt, drejtësia e Allahut, ka zbrit, në si përfaqen e tokës, të krijesat e ti, dhe drejtësia e Allahut shihet, dhe lexohet në fjalën e Allahut në librin e tij ku ka zbrit me të drejtë. Inna anzalna ilayka al-kitaba bil haqq, ne ty ta zbritëm o Muhammed Kur'anin me hak, me të drejtë. Fa'budillaha,
adhuroje Allahun Azze ve Gjell, muhlisën lehuddin, si me adhuru Allahun. Pra adhuroje Allahun, me sinceritet dhe me përkushtim. Ja, pe adhuroju ne Allahun Azze ve Gjell. Po i baju ne ibadet Allahut Azze ve Gjell, i mnyrën ti me une adhuroj Allahun. Cila është e mnyra jute? Cila është e mnyra dhe forma jote që ti ke zgjedhë për të adhuru Zotin Gjelle Gjelalu? Po mos tishte Allahu me të mësu se si me adhuru, si do të kishe ditë ti me adhuru Allahun? Ja, tani mos të rego mendje malsi, e mos të rego arogancë. Allahu të mësoj, Allahu të krijoj, Allahu t'i dha këto të mira, Allahu të adhuroj mendjen, sytë, pamur, dëgjim, zemrën, që ti, ta besosh Allahun Azze ve Gjell. Ti ofroj mundësi që ti ta zhvillosh jetën, mirë dhe drejtë. Dhe ti, tani tregon arogancë, tregon mendje mallsi, diku shpejtune, une nuk e adhuroj Allahun, une nuk e njoh Allahun, un, dhe un, dikush, ja, une e besoj Allahun, por une e adhuroj Allahun në mënyrën time, mirë bërbur, cila është e mënyra jote? Qka din ti me tregu për mënyrën e adhurimit? Me qëpar të drejt e ti shprehesh dhe thua, un e kam mënyrën time të menduarit, dhe un e adhuroj në formën time ashtu si dune, ja, nuk është. Allahu adhurohet qashtu Allahu qysh të mësoj, qysh të regoj, qysh të lëzoj, e zbriti këtë liber me të drejt, dhe tha, fa budillahe, e dërgua, ju drejtua të dërguar e ti, dhe në përmjet ti, edhe ty, edhe neve dhe të gjithë, fa budillahe, mukhlisan lehuddin, adhuroje, poni ibadet Allahut Azze ve Gjell me sinceritetin matë madhë dhe me përkushtimin matë madhë. Allahu kërkon që ti të adhurosh Allahun, por Allahu kërkon që ti adhurimin të bosh me përkushtim dhe sinceritet në Allahun Azze ve Gjell. Andaj, agjerimi, rast, mundësi e shkëlqyer që ti me u orientu, me u drejtu që me e adhuru Allahun Azze ve Gjell me sinceritet, me ikhlas dhe ti me pas përkushtimin e bollshëm në këtë adhurim dhe në adhurimet tjera. Ky është ajeti surës Zumer, ajeti dytë. Allahu Azze ve Gjell të të kull inni umirtu en abud Allah e mukhlesan lehuddin, po në të njëjtën sure ajetin 11, thuaj, o Muhammed, unë jam urdhru, jam i urdhrum, që ta adhuroj Allahun Azze ve Gjell me përkushtim të sinqert. Sinqerisht për pys, o robi Allahut, o robi Allahut, apo i bon ibadet Allahut sinqerisht? Apo i bon ibadet Allahut me përkushtim? Nëse po, vazhdo. Nëse je duke qalu dhe ke ngecjen këtë drejtim, ke frikë Allahun. Ktheju Allahut, përmesoje bindjen, qëndrimin, sjelljen, veprimin tënd, kultivoje ikhlasin dhe sinqeritetin, mësoje mirë dhe drejt, se Allahu lyp prej teje ti me adhuru Allahun drejt, mirë, sinqerisht, jo për e Ramazani, agjerimi, se ti që agjeron, këtë e bon për hirë të Allahut, me lejën e Allahut,
dhe në agjerim nuk hynë syfasia, po, atëher, kultivoje sinceritetin i khlasin që edhe në veprime tjera kështu tishe, ashtu si që je i përkushtum në adhurimin e këti muaje. Wa duuhu mukhlisin e lehuddin, ajetin 29 surës Araf, lutjuni Allahut. Lutjuni Allahut. Lutjuni ati. Mukhlisin e lehuddin. Lutjuni sinqerisht. Lutjuni atis për një me. Mukhlisin e lehuddin. Dhe duke ju e kërku sinqeritetin më pështetën, pra, në besimin e drejt, në besimin e plot. Besoj që këto kuptimet fjalëve të Zotit Xhelle Xhelalu arritën dhe u pozicionun në zemrën tënde. Atëherë, kuptoje mirë, drejt, ashtu si duhet, sinceritetin, përkushtimin e drejt në fen dinin e Allahut. Agjerimit është mekanizëm që ta kultivon bindshëm, pa humbje e me plot përfitime sinceritetin e ihlasin. Me sinceritet ecet drejt Allahut Azza wa Jalla. A don qenetin Allah. A i don shpërblimet e panumur ta dhe pa kufishme të mirave të Allahut në gjennet? Sigurisht që po, atëher ec rrugës Allahut Azza wa Jalla. Por ecjet lëvizjet janë disa lloje të formave të ndryshme. Nivellet e ecjes drejt Allahut, dietart kanë radhit, kanë numru me sa vijon. Në një, për të ecë drejt xhenetit, për të ecë drejt Allahut e kemi në një, numër një, lëvizjen normale, ecjen, ashtu si që ecë. Allahu Azze ve Gjellë thot, fem shufime na kibiha, ecni në për shtigjet, hapsirat e tokës, ecje, normale, lëvizje normale, ecë në për tokën e Allahut Azza wa Jalla. Po si kur njeriu të ndalet e të mendoj dhe të falenderoj Allahun Azza wa Jalla që ja bëri të mundur të me ecë në për këtë tokë. Ta falenderojmë Allahun Azza wa Jalla që na bëri të mundur ne tani jemi duke ju drejtu dhe i ligjeru juve, dhe ju atje jeni duke në ndëgju me mjaft komoditet dhe qetësi, po të ndodhe një lëvizje, një dridhje e tokës, sigurisht që nuk do t'jemi qetë, dhe do t'jemi të shtresum, dhe do t'jemi të shqetsum. Falenderoj Allahun Azze ve Gjellë që na boni të mundur, që ne të ecim në për tokën e ti. Pra për të ecë, drejt Allahut, lëvizim, gjallërojmë në tokën e Allahut. Andaj, Allahut thot, fem shufime na kibia, ecni në për si përfaqen e tokës. Pra për të ecë deri të Allahut, e kemi nivelin e parë, shkallën e parë, niveli i ecjes. I dyti, për këtë nivel, pra niveli i ecjes, lëvizjes normale, kemi të bëjmë me shkallën e
nivelin e kryerjes obligimeve detyrushme fetare ndaj Allahut Azze ve Gjell. Pra Allahut thot esni në përsi përfaqen e tokës. Për të arrit deri të Allahut Azze ve Gjell, kjo nivel i ecjes son kërkon nga ne, kërkohet prej neve që ne t'i krym obligimet e detyrushme, farzet, me i falë 5 kohët namaz, me agjeru Ramazanin, me e dhonë zeqatin, me e kry haxhin, e disa obligime elementare të nevojshme me i kry. Kjo është niveli i ecjes normale. E pa tjetërsushme dhe e nevojshme. Shkalla e niveli i dytë është, niveli i shpejtimit. Allahu thotë, fes'au ila dhikrilla, shpejtoni, në përmendjen e Allahut Azze ve Gjell. Levizni pak ma shpejt, esni pak ma shpejt dhe përmend në Allahun Azze ve Gjell. Tu kemi dvojmë me i zbatu dhe me i qu në vend, sunetet që pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem i veproj, na porositi dhe na këshilloj, pra niveli i ecjes, me kryerjen e farzeve, niveli i parë. Niveli i dytë, kryerjen e sunneteve. Niveli i tretë, niveli i shpejtimit. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, wa jannatin arduha as-samawati wal ard. Shpejtoni në faljen e Allahut subhanehu ve ta'ala. Në gjennetet e ti gjesa gjersia e qiejve dhe tokës. Kështë niveli i tretë, pra, niveli i parë ecja, niveli i dytë ecja më me nëzitim, niveli i tretë shpejtimi, niveli i katër garimi, sabiku ila magferetim. Garoni, bëni gara për ta fitu faljen e Allahut subhanehu ve teala, dhe niveli i pestë, el firar, ikja drejt Allahut Azze ve Gjell, fe firru ila Allah, shpejtoni, ikni drejt Allahut subhanehu ve teala. Këto ishin disa mësime dhe uzime në lidhje me adresën e sinqeritetit. Pra sinqeriteti është adresa e ibadetit, e adresa e adhurimit. Të nderuar, krejt për fund, për kufizim, çka do me thonë ikhlas nga gjithë ajo që kuptum deri me tani, ikhlas, sinqeritet, do me thonë, mos me këshyr, mos me pas një krijes gjatë adhurimit, ibadetit, punën që e bënë, me bo për Allah, as konsiderat dhe një krijes që kjo adhurim më ju drejtu ati. Pra, adhurimi i pastërt në Allahun Azze ve Gjell, kjo është do thot sinceritet. Pra, çdo gjë, çdo lëvizje, çdo aktivitet, çdo angazhim, me bo për Allahun subhanehu ve teala. Puna e krijesave, njerëzimit tjerë, mos me pas hise në sinceritet. Në ikhlas, lusë Allahun në falë dhe të në mëshiraj. Lusë Allahun lutjet, ibadetet, adhurimet tona të i pranaj. O Allah, edhe njëherë të lutem, me emrët tu, më të bukur, dhe cilësit tua më të larta, në falë dhe në mëshiraj, thuni gjithë amin. Edhe me këtë lutje po e përmbylli, dhe thuni gjithë ju amin, o Allah, çdo njeri i cili ka një hall, ka një derd dhe ka një shqetësim, lehtësoja gjendjen atij. Ofroj zgjidhje. O Allah, jemi kriju që ty me të adhuru. Urnat tua në vend me i zbatu dhe me i qu. O Allah, mos na sprovo me tërheqen nga ajo cilët ti nuk je i knaqur. Ta knaqim njeriun e të hidhrojmë ty. O Allah, ndroj mendjet e njerëzve në të mirë, në hajrë, në bereqet. Gjerë në takimin e arshëm, ulënën kujdesin dhe mbrojtjen e Allahut, wassalamu alaikum, wa rahmetullahi, wa barakatuh.